E qazë, ti ke përgjithë punën e aktorëve që ta shumë njësa vjeqare në vitet e okupimit, a mund t'ja vesh këti publikut nëruar një rezume të punës, kuptohet ndoshta pak edhe humor, pak edhe tani kujtosh atë punë të bërë? Po më nëzjë se si në kam qara pa hullë, me njërë mas viteve në dheta, u mbledhën njerëz bolletit mirë, njerëz që ishin prire për aktrim, ndodh me lavdru këtu pasë sërisht Agim Deskun, me cilin themelum shëqatën aktorëve amatorë të Kosovës në të kohë, avdi këtë mendin që pa t'lujtë në shfaqet takimi jurës në internet skolisit, suksetet kur ka lizu i din, kësa i shfaqe dhe përpjekeve tonë në mbërgjësi. Duko morë me aktrim e pala që s'ka gjëheqë. Vede nga një herë më dhëtë të patërgatit të vërtirë. Veshin për i shfaqe dhe herë konë, e herë në peke të kush, edhe më shbërshin të shpia, të kërnuar dhe e ndrombis, i hapshin magazinat të shpareta dhe më këshyra me t'i shka t'i dhërë, këse sa s'po s'kishin më hongër rrugës. E une duke pa këtu përri, vendosa të vevna, me shkrimë, tu i lagu Hasan Gjendolës, se me e për të ti u kubasoni. Po e këtu, a këmë deskën që, edhe shumë atyni që kam provu me shku qoftë liber biografik, qoftë dokumentar, qoftë që ka dhe, edhe e thura një poezi, cilën po e organizoj sante. In memoriam për zëllë Shaban Lojqit. Ja e bojën e. Qysh i vogël 10 vjeqarë. Me lujtë në drama e kanë marë. Par me i dalë kësaj punët rimi, drama ke gjemimi i atidime. Në regji profesor Monit, një rëjtë mirë i adhan Shabanit. Njësën qikat me marë mërë. Njësi shaba, mutri mnue, në për drama vrap të i shkuve. Rënë sa role të i rështuve, njësi qunë, për që lëqin me rëzikue. Qenë qunë e qenë shabani, në për drama u rrasë dhe rrahmani. Në rrëma që të fjetë sekundurën e nume. Këma këne, këma. Lujnë a dronë, e lujnë ka dronë, pat një spuna me shku halakon. Për me dalë, mi ta, si shqiptarët, ja si e ka dhe shqiptarët, një piskon të madhe, dhe morë në dukshë një afari. O rrasë u shrinjë, lërimi e fatili, një sinzinja, me shku të shpia, nuk shregat u rrasa dhe alia. U rrasa alia me thrashe në ganin, lujshin roller, kishe të pojnë qëmnin. Në për shpia e në për sada, shkesh në për shkolla e në për mahala. Dikur zoni shkoj të dhejtë milici, po pojnë drama të djemë të rinë. Hajnë me djetë i ka kaptuta, i ju me djetë po thanë që mi rrasë në përfeluta, e këmë se në tjetë. Për me hikë, për i benit dynë, për i snisë, ata jam synë. Fortja fëtëm thanë hyqin vjetin, pak pa i zonë për s'ka i shporetit. Hajnë me djetë kër i zonë, fortja rrahen limunumë. Zërë kësë e punë e bishtin, këti shabonit, kur zëmë e gjatë dhe bishtin. Haljoko, kur në luft, nisi pushka më kësit, Rahmoni e Shabonit të i përtif. E u ku kam e në bishtin, thangë të burra, doj me i, thë Shabonit përshkojnë belzik, kjo Rahmoni me dërëzhoj, fond u pësjelke me postarit.
Me postojnë të maskuë, co peshkive të keme fëtuë. Me këtheve. Në Belgjikë, së mujti me lënë shaj aspik, du me dojtë adoj në Amerikë. Në Amerikë, kur ka shkuë, me Gjim Belushin, që shumë hanë këj shkon të akuë? Ko ka hy, në akademi, në fashkodhe, kështë me vry. Masë shkollën, ma ka krye, për Kosovë gjani ka mësyë. Muzë vetë, me tjemë qësnis, ka një kafe, kështë me pije, ka një kafe, ka i kikerik, ma për Kosovë, kur, dhe të vëbë të monistë, s'ka me ikë. Hajde këzuar, po thësë Shavoni, këtë zanot, mos e harërni, tra ju burra, ju bëhë mirë, hajnë e pini se këj pa të harëm, me thonë, ma këzovë që Kosovë dhe lije.